është haram me lija për me ngjyros thënjit. E ngjashme me te, thëjt, zakonisht ngjyrosen me lak. Laku e pengon depërtimin e ujit në thu. Laku e pengon, sepse është një substancë e cila formon një korë, formohet një shtresë që nuk ka mundësi të depërtoj ujit në thu. Andaj, marrë abdest me lak në përgishta është i pavlefshëm, sepse nuk lagën të na pjesë të na gishta, të na pjesë e trupit, gjithsesi të na pjesë e gishtave. Por limja si limje nuk mund të themi se është haram, sepse bën pjesë në zenetin e gruas, në stëlin e gruas, e gruaja, femra, e ka të lejuar me ully, me ungjy, me pastëli në trupin e saj, në vetën e saj, halal ka. Por, kur vjen koha namazin, gjithsesi kur t'i bëhet obligim abdesti, asani obligohet në mënyrë të prerë që të tahjek lakun, të marrë abdes. E fatë mirësisht se të ekzistojnë substanca në përmjet të cilave e lynë pak gishtin, thënjet dhe hjeket shumë shpejt, ata shumë let hjeket, e pastaj mund të ngjet sërish.